Një hefin të ndë, gjdo të hëndë dhe të mërkur, ora 15, në radio audio Ora 15, në radio audio nuk. të tjërë e kanë brektisur totalisht historinë e profetit sallallahu Allahu a.s. e si redhoj nuk i njohin në gjarjet e saj, nërsa pjesa tjetër që këtu përfshihen njerëzit e sukseshëm, ata her pas herë e ledzojnë atë, meditojnë, e mësojnë, nxirrin dobit dhe orientimet e duhura. Subhanu te ala me mëshirën e tij përmes librave të cilat i ka shpall, edhe përmes pejgamberëve të cilët i ka dërgu në mënyrë të përsosur, në mënyrë të mrekullueshme pejgamberit alayhi salatu wasalam janë ilaç, janë melhem për çdo sëmundje, janë zgjidhje për shumë probleme për muslimanët e asaj kohë, për neve në këtë kohë, po do të mbesë. Na nuk do të, të ledzojmë vetëm për me lodhë vetën, po na të ledzojmë edhe për me qëcu vetën, prandaj ka loj të librave, lojet të librave që janë për të qëcu, prandaj normal se me kalimin e kosë njëri arë. Besimtari ka nevoj për më shirë në Allahu të azogjel në këtë botë, si që thamë, dhe në botën asme. Ka nevoj besimtari për më shirë në Allahu të azogjel në botë për të jetuar Arsino, pra arsyeja ja pse Allahu xhallahu shanu hu na ka vendos neven këtit, na ka vendos në kët bot. Allahu don ma na sprovu, don ma na pa, don ma na test. Emision edukativ ofetar me hoxhallar të ndryshëm nga treva shqiptare. Çdo të hënë dhe të mërkur. Ora 15. Nihe fin tënde. Salamu alaikum wa rahmetullahi wa barakatuhu Për shëndetje të ndëruar dhe gjuas dhe motrat e radios audionor Ta komi sërish së bashku Me vargun e misioneve të një pas Këtu tek radio audionor Dhe jemi si zakonisht Zdo të hënd të mërkur Me misionin një hefen të ndë Me hoqëllartë të ndryshëm Nga trevat tona shqiptare Dhe si që ju kemi paralajmëruar sot do shqiptuar hoqë Fatmila Tifajn nga qyteti i Mitrovicës Së cili Sigurisht që kanë dëruar neve dhe ju të dashur dëgjues me prezencën e tij këtu. Ul selam aleikum i serdhë. Wa aleikum selam ورحمه rahmetullahi ve berekatuhu. Mirë se ju gjej juve dhe gjithë dëgjuesve të Radio Nurit. Allahu ju ruaj qarabe. Ne ju ju falënderoj që keni marrë rrugë gjatë për Mitrovicës deri në Prizren për më na ndëruar inshallah. Faleminderit shumë Hoxh, të dashur dëgjues, pjesa parë është ligjërat dhe pjesa e dytë është e hapur për gjithë ju që dëshironi të jeni pjesë e këtij misioni, si zakonisht pyetjet mund të i bëni përmes Viberit në +3334923048 në në Facebook në faqen tonë Radio Audio Nord dhe në Instagram e, duke na kërkuar Radio Audio Nord. Pra keni tri mundësi për të bërë pjesë e këtij misioni, për të bërë pyetje qoftë rreth temës apo edhe rreth problematikave apo hallave që keni të ndryshme. Hoxh, cila është tema Bismillahirrahmanirrahim Wa bihi në stajin Falenderime dhe ter lavdit I takojnë vetëm Allahut të dhul gjelal I lutëm dhe i përgjerohëm madrisë ti Që të na forcajnë rrugëtimin të në drejt madrisë Allahut Allahu është i vetëm Allahu është i veçant Allahu është i gjithdishëm dhe i gjithmonëshëm Ai ka mundësi me në ndimu që këmbët të tona më në i forcu në rukëtimin të në drejtë kënatsive të ti. Për shëndetit dhe shumë selamet, i adresoj për vullën e pejgamberis, për Muhammedin Alehi Salatu e i cili kur njëherë nuk undal, së thirur i njerëzin në rrugën e kryusit të tyre, për shkak se e kishtë në ngarku Allahu me këtë dëtyr të tyrë të shajnët, kaqë të veçantë, por sa e privilegjuarë, aq me përgjëtsi të larta, spari para madhënisa Allahut, pastaj para njërzis dhe gjithë gjeneratave të cilët do të vinë deri në ditën e kiametit. Oshtë një kënatsijeve qanë që besimtari të jetaj në shekullin 21 me gjithë sfida që i ka këj shekull, por duhet të qëndrojmë në fejnë tunë, sepse Allahu dhul gjelal në ka përzidhë si besimtarë, kur tha Allahu Dhul Jalal, kuntum khejra ummetin, u khridjat lin nasi të emurune bil ma'rufi, wa të nëhëvune anil munkeri, wa të eminune bil la, që në gjuhën tonë të bukur Shqipe, këtë qëtati bukur Kur'anur, do më thonë, ju o muslimant, jeni komuniteti me i bëkuar, komuniteti me i zxedhur i Allahut, sepse ju i urdhënoni njerëzit në të mirë, dhe ju i ndalani njerëzit nga të sepse këtë bëni se ju i besuat Allahut dhul gjelal. Besimtari në qëfar do rëthane që ajo është duke hapëruar, dhe qëfar do situate që është duke u balafacuar, me qëfar do sprove që është duke bashkjetuar, e ka obligim që të jetë besimtar i Allahut dhul gjelal të kujdeset për familjen e tij, të kujdeset për bashkëshortën e tij, të kujdeset për prindrit e tij, për vëllezërit e tij, për ata që i ka marrë në përgjithësi prej madhnisë së Allahut Dhul Xhelal, sepse ja kemi borxh Allahut këtë islam, se vetëm me islam mund të më sfitu xhehenamin, vetëm me islam mund të më sfidu e Allahut të Dhul Xhelal. Vetëm me islam mund si të më çndrunë shqiptar si besimtar në trojet aut tona autoktone të cilat na krijoi Allahu prej këtij dheu dhe prej atë dheu ton, këtu të dashurit e mi, qëndrohet si besimtar, sepse kështu Zoti na ka kriju, sepse kështu historia të parëve tan e ka dëshmu. Andaj në asnjë rrethon ky popull nuk e ka obligim me u largun nga e vërteta dhe me u dopsu në parimet e ti, besimtari duhet të qëndroj i vërthet në parimet e ti, sepse ja ka bërqë Allahut, pas ja ka bërqë dhe gjaku të gjithë atyre burave dhe grave, djemve dhe vashave më të mirat të kumbit dhe, dhe, dhe utun, të dhe që dhanë jetën që qëndrojmë, stoikë, në vendin ton, me parimet e besimi ton, dhe me të mirat dhe të arriturat të kulturave tona, të cilat Allahu na i dhuraj, por edhe na dalaj, por edhe na veqaj, andaj nëse në karoni pluher, i një dëmbeli e mënyrë kolektive, une ju thrasë të gjithve dhe ju apeloj që t'i kthehemi Allahu të dhul gjelal, që të shtrim dorën e bashkëpunimit, dorën e pajtimit, dorën e komunikimit dhe të dialogut, për dheri sa e sotme janë duke diktu për të bo dialog edhe me ata që dheri dje në kanë preje, në kanë gri, ku jemi na pëse nuk dialogojmë me zveti, pëse nuk komunikojmë me zveti, pëse nuk duhemi me zveti, se ne kur duhemi me zveti, kur imbyllëm problemet dhe i vënojmi kapak gjdo më smarveshe tonë, me lejen e Allahu të dhul gjelal, do të jemi më të ngritun edhe do të jemi më të fort për bolë gjdo stu i aja që prek direkt në parimet e besimit ton, apo në drejt për drejt në qenezën, apo në qenësin kombëtare të popullit ton, andaj se cili popull, ma djeve se cili nacionalitet, i ka parimet, i ka besimet, i ka prioritetet e veta, edhe ne, si gjdo popull tjetër, që gëzojnë të drejtën e mvëtsinë në vendin e tyre dhe në trollin e tyre. Falë zotit jemi të lirë, të sigurët, mirë po ne do duhej të jemi të sigurët edhe nga më katët, edhe nga të ligat e veprave dhe të bëmat e shpirtit tonë, që shpesh heri kemi anashkalu dhe më katët ashtë të më dha në kanë rëthu, sa që është një frigë e madhe që ne ti bëhë mirë rëbë kësaj dënjaje, që ne të ja japëm atë shumë mund dhe sakrific pas arriturave të kësoj bote, që të harrojmi ahiretin, që të harrojmi njeri tjetrin, që të harrojmi njerëzit të cilët nuk kanë, dhe të harrojmi edukimin e mirëfil të popullit tonë. Pra ndaj ne kemi një përgjëtësi të jasë zakonshme, të qëndrojmi në parime tona, në kulturë dhe dignitetin ton, sa ma i manlin rrugën e vatanit ton, Aq më krenar me vatanin që në ka dhonë Allahu dhe në ka dhuru këtë mirësi i kashë të madhe Dua t'juri kujtaj me fjalen e një prej besimtarve dhe djetarve të rilindazve ton Po kusht jetër pos sami bej frashni të i cili me dijen ti, e tij, edhe pse ai ishte ymër shkurt që thot populli, sepse në moshën 54 vjetë ai ndroi jetë, mirë po ala pas vetin i trashëgimi të madhe që i dhoni hyzmet popullit edhe i bani hyzmet islamit dhe muslimanve në përgjësi. E a i tha, dashuria dhe respekti i besimtarit ndaj vatanit ti, i përëngjason një kalajet të fortifikuar, e cila i rezistoj gjdo goditje të gjdo topi më të sofistikuar, nuk arriti ta dëmtoj apo ta shemb atë kala, por të njëjtë në kodë dashuria besimtarit dhe respekti ti ndaj atë dhe u ti, i përgjason gjdo topit të sofistikuar i cili nuk nje as një rezistencë as një kalaje sado që është e fortifikuar kur arritet kjo kjo kur bëhet me besim, kjo arrihet kur bëhet me nga dhënjim, ndaj epsheve tona, ndaj të dhe të bamave tona, ne ja kemi bërqë, ne kemi obligim, ne duhet ju kthehemi vëdhve të ston, që të bëjmi një paralogari për vepra tona, për punët e tona, sepse po që se sot nuk e logaritëm vëtë ton, djeni se logaria para më dhëni sa do të nadel keqë. Si kur ka thonë, Omer ibn bën el khattabi, radi Allahu ta anhu, i cili thot, logaritë në vëtë e juj, se para se të vje koha të logaritë një para më dhëni sa Ne kemi obligim të qëndrojmi në imanin dhe besimin ton, dhe në vepra tona, dhe në moralin ton, nuk arrihet ky standard të jetësohet në përdiqmerit tona, pa e njoft, pa e dit, pra ndaj është me plot kuptimin e fjales, edhe ky emision i bëkuar në radio, adio, nurin, i tituluar një hefen tënde, është njëra ndër ato standartet të cilat do të na mundësoj neve, se duke një oftë fejnë tonë, ne do të qëndrojmi stoik në parimet e besimit ton sa her që veprat tona janë dopsuar sa her që dëmbelia jon është shtuar sa her që përtacia jon ka filu të bëhët vesë dhe adet, dijeni se ne jemi largun nga njohëria mirëfilt e islamit tënë. Pra ndajte gjithë kemi përgjëtsi para mëdhënisë Allahut për të kujdes për besimin tënë, për të kujdes për namazin tënë, për të kujdes për të mirat e pa numërta që na i dha Allahu dhe ne rrotullohemi në 24 orëshin, shpesh herë jemi neglizhënd në ne falënderime dhe mirënjohje Allahut për mirësitë e tij panumërta që na i ka dhuruar për shkak se ne po mendojmë se gjithmonë kjo dynjë ka ekzistuar në këtë standard që ne sot jemi duke jetu. Andaj kur ne i kthehemi Allahut dhe i falenderohemi atij, le të jemi të sigurt se mirësitë e Allahut të panumërta do të jenë prezant për ne. Nuk duhet t'ja kohës për udhëzimin e fëmijëve tan, të kohës për ullëzimin e bëjve dhe bijave tona, hajtë se vjen koha kur ata falen, hajtë se vjen koha kur ata e kuptojnë islamin, hajtë se vjen koha kur vajzat tona mbulohen, hajtë se vjen koha kur gratët tona inderojnë burrat e tyne, kur burrat tanë të ndëruar i respektojnë gratë e tyre, kur fmitë e tanë i ndërojnë prindrit e tyre, kur prindrit i edukojnë fmiët e tyre, por ne të gjithë duhet ja bojmë i hyzmetin, e kam parasujë që jetojmë në filimin e shekullit 21, në shekullin e teknologjisë, në shekullin e avancimit dhe të përparimit, në shekullin e rjetëve sociale, kur tërë bota është si kur të jetohet në një fshat, jo të madhë, por në një fshat shumë të vogël, kur me gjithë avancimi dhe të njëtë në kodë dinamizimin e kodës, njerëzit shpesh her, i ban të hutuar, dhe ky hutim ma dje bëhet si penges, penges shumë serioze, për të apliku ligjet hynore të zotit në tokë, për ta respektu vendimin e tij dhe për ta jetu jetën me halal dhe për tu distancuar nga harami. Të gjithë jemi përgjegjës për gjithë ato të mira që Zoti na i ka dhuruar. Nuk duhet të neglizhohemi dhe të themi se ka kohë dhe koha do të vijë që këta fëmijë të na i edukoj dhe të na i udhëzoj dhe pastaj kur ne i shohëmi gjdo ditë që fmit e fetarve ton, fmit e gjematit ton, fmit e haqive ma djetët hoqëlarve ton, nuk janë në nivelin e knatë shumë të kryrje së detyrave, edhe ndaj zotit, pastaj edhe ndaj kombit, pastaj edhe ndaj shkollës, pas taj dhe ndaj shoqenijes, sepse ne jemi atët e cilët e kemi njoft Allahun, kemi njoft pejgamberin i gamberin e kemi pranu me dëshirë, nuk ka mundësi të rrugëtohet drejt, drejt kënatsive të Allahut, pa e njoft islamin, pa e kuptu dinin islam, edhe pa bashkëpunu me zveti, sepse kjo shoqeni i përnxani anije, e cila e e dë të dashit e mi sinceriteti dhe të njejtë në respekti, por unë azot këtë anije fundos të tradhtia. Për andaj me të drejtë është thënë se shoqinia i përngjon një anije e leviz besnikria e unë azot e fundos të tradhtia. Ne i kemi obligime tona, ne i kemi parimet e identitetit tonë, ne nuk kemi mundësi dhe nuk kemi ko, se jetën kemi me jetu vëtëm njëherë në këtë botë, pra ndaj mështë koritëm para madhënisë Allahut, edhe si individ, edhe si kolektiv, mos ti ndrojmi vlerat dhe me një pretekst të antivlerat, sepse antivlerat nuk kanë mundësi të nëzojnë vend në token e shqiptaris. Ato kanë egzistu të pavlera dhe të pavlerat nuk kanë mundësi të shëndrohen në vlera, nuk i pranën intuita e popullit shqiptar, nuk i, pa, pranën në natyrshmeria e kombit sepse është intuit besimtare, është e ujitun me gjakun e dëshmorit, është e ujitën me ndjerësën e punëtorit, është e edukuar me imunitetin e bereqetit, sepse prindri tanë dhe nënë tona, tona dhe të gjithë babalare tanë dhe para arsit tanë në rritën me halal, pra ndaj është të fështirë për këtë popullë dhe për këto gjenerata, për ta pranu të keqen për të mirë dhe të shtrembrën për të drejtë, sepse drejtsia është njëra prej, kodeve tona që matët me fjallën e Zotit, fjalla e Zotit, është fjala e cila e pushon shpirtin ton të trazuar, e kthjelon mendjen ton të trubulluar dhe e qetëson zemrën ton të plogështuar. Andaj o vëllezër dhe motra, ju bëj apel të çndrojmë në besimin ton në shekullin 21, në shekullin e të arriturave shkancore, në shekullin e të e të gjitha teknologjive të cilat sot i ka më botën dhe globin e njerëzisë, nuk ka arsye sa do të ishte paradoksale sikur ky popull t'i largohet parimeve të besimit ti, në emën se jemi në kohën e 21, në shekullin 21, në shekullin e të arritarve teknologjike dhe në shkëndësore, a në vend se njerëzimi, por edhe ne shqiptarët në veçanti, ti falenderohemi Allahut, edhe të njejtë në ko kë falenderim, të nashihet në punë dhe në vepër, sepse sa më të avancuar teknologikisht, sa më të ngritur shkenstarisht, do të duhet një mënyrë paralele, mënyrë të ekwilibruar, të jemi më besimtar, të jemi më të besuashëm ndaj Allahut, mënyrë se në përmjet besimi tonë dhe veprave tonë atë mira, do t'i garantojmi mirësive të Allahut të jetë jet shëshruës me ne në rukëtimin tonë dhe në balafacimin e gjdo sfide dhe situate. Populli Shqiptar ka rritë më të madhe në historinë më të hershme dhe më bashkohore të mundshme. Mirë po në asë një rëthandë, këto devijime morale, edhe të gjitha këto balafacime të jetë kësoj bote, nuk do të duhej të, të trajtohe mënyrat të ndryshme përves se atë mënyrën që ne kamësu Allahu dhe në lanë emanet të pare tanë, Pra ndaj të dashuj të mi, vlazër dhe motra, duhet të qëndrojmi besnik fjallëve të zotit, sepse Allahu po në thret, ma dje edhe po pona... në po na që të keqes mos i thojmë të mirë, edhe të mirën ta pranojmi dhe atë të mirë ta përhapum, se të, si të gjithë ta përçafojmë, sepse shpirti dhe zemra e njerëzit e don fjalën e mirë, fjalën e bukur, veprën e mirë, veprën e ndritur, sepse kështu e ka kriju Allahu, kështu e ka ngritë dhe e ka gatuar Allahu. Andaj nuk është e rastit që Allahu shpesh ara jetët kuranore i ka, për, i ka përfundu duke ja u përmend njërzis si kur ju të dinit, si kur ju të logikonit, si kur ju të meditonit, si kur ju të vënonin logiken tuaj në aktivizim pozitiv, ju do të besonit dhe do të apranonit fejn e Allahut e cila është feja islame, fej e bekuar, fe e cila përkon me intuitën e njeriut, e cila nuk e lën të vetmuar këtë njeri, por e ka shoqëruar për gjatë gjithë historisë të tij njerëzore si në komoditet, si në letësim, apo në vështërsim, si në mirësi apo në fukarallëk, nuk e lënë të vetëmuar, pësimet e saja janë shumë bujare, pësimet e saja janë shumë fisnike, pësimet e saja janë shumë përparimtare, të cilat i përgjigjën zdo rëthan të kohës, në qoftë, në dimër apo në, në verë, qoftë në liri apo në robëri, qoftë në gzim apo në hidrim, qoftë në dasum apo në hatër të pameve, në gjdo rëthan dhe në gjdo situatë, Feja islame i përgjigjët e njeriut Feja Islame u dhëzon njeriun, feja Islame mbron njeriun, feja Islame kujdeset për lëzë të njeriut, feja Islame e përmirson dhe endihmon edhe endzit dhe stimulon që ky njeri të bët shkenstar, që ky njeri të bëhet besimtar, që ky njeri mos të haraj zotin e ti, që ky njeri mos të jakve shpinën prindrëve të ti, të cilat me mund e rritën, me mund dhe sakrific e edukuan dhe shkolluan dhe ja erdhiko shkoa këtë fëmi të tyre që deri dje ishte i vogël për ta martuar, edhe ky djalosh nuk apo kjo vajz tashmë e martuar dhe ky djal tashmë i martuar e kanë obligimin që të kujdesen për prindrit e tyre. Pra ndaj në gjithë rëthan, feja islami i qëndron besnik njeriut si në femerin e ti të hershme, se në rinin e ti me somoshës si në pleqërinë e ti të hershme, po pleqërinë e ti të shtyër, i qëndron besnik, emsan dhe u por neve na duhet një motivim më shtes, një dashuri më sinqert, duke lezu fjallin e zotit ma shumë, duke kujtu të mirat e Allahut, që cilat ne jemi duke bashkë vepru dhe bashkë jetu me të mirë, mirësit e Allahut, por të njëjtën kohë, mos të harojmi që ti hedhum një shqeqim gjith asoj historie të bëkuar, gjith asoj historie e cila është dinitoze, e cila është shumë serioze, shumë e sinqertë, por dhe të njëjtë në ku shumë e saktë dhe autentike në gjithë tha veprimet e tyre, sa aty ne e gjejmi motivin, aty ne e gjejmi frymëzimin, aty në e gjemi mësimin dhe edukimin, pra nda neve na duhet më shumë se kur se sa sot të aletzojmi biografinë e pejgamberit të lejtë selam, ti mendojmi dhe ti meditojmi sincerit dhe serazisht të gjitha hjekat e ti, të gjitha ato sfidat e ti, cili mënyrën më të kulturuar, më të emancipuar, më të ekuilibruar di ka ditë të sillej, edhe me ata që kanë pas, edhe me ata që nuk kanë pas, edhe në situata kur ai vetë ka pas, edhe në situata kur ai vetë nuk ka pas, kur të tjerat u ankonin te pejgamberi alayhi salatu se nuk kanë mundësi të mbanin rrobat e tyre për shkak të fukarallakut të madh, atëherë vnonin gur për të mbajt robën e ti, Resulullah e selam i posedan dy. Kështu më ra ka qenë pejgamberi unë a lejtë salatu selam, a i ka ditë të bisedoj ma dje me fshatarin, ma dje me qytetarin, por të gjithë i ka bashku, një qëllim fisnik, a e ka qenë se këta njerës do duhet tjenë besimtar. Këj popull ka qëndru ma dje situata më të rënduar, edhe shpesh herë, të në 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 gjendje më kritike, madje edhe të çënësisë së se tij, sepse ka qenë besimtar. E sot kur jemi në kushte e komoditetit, e inshallah këto kushte në të bereqetit, ja kemi obligim Allahut që falendero me t'i falenderojmë atij natë dhe ditë dhe të kontribojmë për një paqe të qëndrueshme, për një për një dashamirësi me zveti. E këtë është thirrja që të dialogojmë me të tjerët kur ne me zveti nuk dialogojmë. E kotë është thirrja që të shtrim duart e bashkëpunimit dhe të pajtimit me të tjerët, kur ne nuk jemi bashk, bashk të fateve tona edhe bashkëvepruës të pajtimeve tona. Prandaj i ftoj prej këti mediumi të bëkuar të gjithë popullin ton, që të abojni vetë kontrol të gjithë historisë të ti pas lufte mënyrë që ta dimi seriozisht se ne kemi kulturë, kemi identitet, kemi histori, kemi status dhe këtë statusin të cilin ne e kemi përzëdh me vetë dëshirë dhe me vëllnetin ton, të qenurit ton besimtar si shqiptar, shpesh herë kemi pagu ma dje dhe me koka tona, ma dje dhe me mallin ton, ma dje edhe me qenjen tona, në asnjë një nuk do duaj të qëndrojmi, të qëndrojmi indiferendaj rjevave të silat sot, ky popull është duke i përshkuar e kemi obligim të dashmi të mi, që të kontribojmi, që t'i ndalim gjak derdhët me zveti, që t'i ndalim të gjithat kësijat me zveti, që të dashmi të mi sot një pjesë e madhe e rinis dhe shoqinis tonë. Allah i ju zonë dhe i drejton, shumë e kanë qurë rrugën e Allahut, shumë janë duke qëndru i denfer indiferent ndaj porosive të Allahut dhe porosive pejgamberike Muhammedit tonë a.s në amën që nuk kanë ko, në amën së është ko e emancipimit, feja islame gjithmon ka qenë besnik nda jetës e njeriut, edhe gjithmon do duaj tjetë njeriu i mund për bolë gjdo stuhive, mirë po ne nëse dorzohem i kështu, a shiqare leta dimi se nuk kemi qenë të sinqerta dhe atëherë kur kemi pretendu fetari të mrekuluar, edhe atëherë ku kemi pretenduar se jemi vëlezër për një mend, edhe atëherë nuk kemi qenë serios dhe sinqert Andaj në islam in në a'malu bi khawa Në islam logaritën vetë Pra si mbas përfundimi tyre Ne nuk e dimi kure kemi përfundimin Mirë po një gjë duhet ta kemi parasysh Sepse Allahu kërkom prej neve ve të sinqerta Duhet të jam bulojmi me të atë njeri tjetrit Duhet mos të gëzohemi për dështimet e njëri tjetrit. Mos t'i gëzohemi për të gjitha ligësit dhe mos më barvojtë të drejta në jetën të në qoftë publike apo individuale apo private. Ne duhet të gëzohemi të arriturave të njeri tjetrit dhe të lutemi Allahut dhul gjelal dhe të njejtë në kohë të shërbehemi me fjallë të Allahut, me porosit profetike edhe të njejtë në kohë duke lezu porosit e Muhammedit alayhi salatu sallam në jetën e tij praktike, në biografinë e tij e cila do të duhet jetë e freskët për çdo familje, për çdo in madje për çdo besimtar, për pa marr syh, pa marr para se ku është duke jetuar, çfarë do statusi të jetës që ka, ai e ka obligim të nuhas aromen e bukurive të mëdha që pas vetit të rakëshëgëmija e gjallë e Muhammedit Alehi Salatu e selam. Por të njëjtë nko, prej saj të rakëshëgëmije, marën me qindra mija miliona besimtar, dietar, ulema, dëshmor, të cilët e dhanë jetën për të mbrojt ka uzën e dinit islam deri në kiamet dhe ne të dashu të minë këtë shekull pre neve më lypet pacha dhe aktivitet dhe dashamirësi me zveti të njëjtën ko i thartë të një drejtsie të njëjtën ko duke i mësu njerëzit ka rruga vërtet ka rruga e drejtsis sepse një dit të gjithë dhe të vdesim nuk do të nakryen pun as familja e as femite të anë ma dje as mali jun ma dje as absolutisht arritur atë tona përveç sa ata të cilët do të jenë me zemrat të pastërta dhe me besimet e tyre të vullosura në zemrat e tyre duke synu knatsin e Allahut dhe madrin e ti. Prandaj, ndaj ti qasemi seriosisht të gjitha sfidave, mënyrën më të mirë të mund shmet i dojmë për parsi letësimeve të Allahut por gjithë mund duke mos i prek vijat e kuqe ku e ka ndalu Allahu dhe të, të, deri të të dyshimet e cilat nuk i kontribojnë në asnjë rrethon të ardhmës së ndritur të popullit ton. Zoti i madh qoftë i bekuar, Allahun dhul gjelal e kemi obligim për të falenderuar, sepse vetëm Allahun tonë ne jemi të obliguar për të adhuruar, edhe të njëjtë në ko në mund Allahu që ti drejtojmi dhe ti ullzojmi fmi të tanë, të njëjtë në ko tja bojmi me dije të gjithë njerëzve, sepse ne jemi besimtar të Allahut, besimtarit i të kanë me bosabër më shumë, besimtarit i të kanë më kanë ma i menqur, besimtarit i të kanë më kanë ma i ndritun, besimtarit besimtarit të takon më konë ma zemër gjanë, besimtarit të takon më konë ma sabërli, besimtarit nuk i takon për të duar trokit dështimeve të vlaznive, besimtarve nuk i takon për të punu, për të përqa umetin dhe popullin shqiptar, por besimtarve ju të kanë për të bashku, për të pajtu, për të afru, ma dje nëse ka nevoj dhe për të sakrifiku, mal e pasuni, e ko, e mund, e sakrific ja vlen të dashnë të mi, sepse nuk ka ma mirësi e ma në këtë dynja, se të jeshtë në rrugën e drejtsis, nuk matet fuqia me ata që kanë mundësi, por matet fuqia ma ata që kanë drejtësi. E nëse ne të dashurit e mi nuk jemi aty ku ne pretendojmi, kur ne i themi vetës dhe se ja këta jemi, por vepra tona dhe qëndrimet tona i kundështrojnë të gjitha ato fjallët e tona dhe ato deklaratat tona të thata, ne duhet urgentisht, seriosisht dhe sincerisht, që të pëndohëmi para madhënis Allahut, që të ledzojmi ma shumë, të punojmi ma sinqeresht dhe ma halal, dhe të distancojmi prej gjdo të keje të mundshme, dhe të lutëmi Allahut që të përmisoj gjendjen ton, të këthjeloj të vizionin ton dhe të shtoj për një mend vetë dijen ton, sepse për këto qasta dhe këto momente, por edhe këto dekada ma dje do jënë duke u bërë dy dekada prej pas lufte, vetë dija jon është ende shumë largë prej asoj mesatare më stham se është më afer nga ulta se sa nga mesmja, mirë po nëse ne diskutojmi edhe e bojmi dertë me zreti edhe brengosemi për këtë situatë moralit ton, për këtë situatë të gjendjes ton kulturore dhe të njëjtë në ko që jemi shumë largë veprave të mira edhe shpesher ato të këqia të na i kanë glabru dhe syt na i kanë mjegullu dhe vizionin ton shumë largë prej realitetit ton e kanë largu, atër ne kemi obligim që seriozit dhe sinqerisht të pëndomi sepse pendimi është dhe më dhonë garanca e vetme e cila e e siguran një të ardhme të afer të ndritur për popullin, për individin dhe për besimtarin ma dje dhe për gjitha shosherit në përgjithsi Inshallah Zoti Dhul Jalal e bën khejr Inshallah Allahu Dhul Jalal në mundësan që tokën ton ta ndërtojmi me halal dhe të njëjtën ku tiftojmi njerëzit ton për nga e vërteta që është në kamësu Allahu me urtësi, me dituri, me maturi ti respektojmi të gjithë njerëzit sa ata edhe meritojnë edhe sa herë që ti dikonin e respekton edhe e mderan nashta dhe për te asoj se aje meritan mos me se ti vetë vetën e kene në apo vetën e kene nënçmu se gjithë mon duke e nderu tjetrin ti ma dje vetën e kënë ngrit, gjithmonë kur lutesh për vlezrit e tu dhe për njerëzit e tu dije se duat dhe lutjet e tua nuk kanë me u asgjësu dhe mundi ytë nuk ka me shku përse koti, Allahu nuk ka me leju që mundi ytë me u përdhos për aj mund, ajo dua ajo sakrific, ajo pun ajo angazhim, eshe Allahu pe i gamberi ti dhe besimtarët, thot Allahun Kur'an, o kulir me amelu Fesajra Allahu a amelekum Wa rasuluhu hua muminun Thua jo Muhammed Letë punojnë besim tartë Se esha Allahu punën e tyne Pe i gamberi alihi salatu e selam Edhe eshohin besim Allahu na mund soft ja rabbi Që të jemi pre atyne që pajtojmë E bashkojmë E punojmë e të njëjtën kohë drejt rrugës së Allahut njerëzit i udhëzojmë, le të harrojmë se me përçarje të tjerë i bëhemi me lakmun besimin ton. Le të harrojmë se ka mundsi duke nënçmuar njëri tjetrin, mundum ta ndihmojmë pemën e kauzës ton. Ajo vetëm thahet kur ne i nënqumojmi vlëzri tanë, kur ne i gëzohemi dështimeve të vlëzrëve tanë, e nuk i gëzohemi të arriturave të popullit tunë vlazën të dashur, zoti e ka përgjith rëthanën që ti sot me jetu, edhe andaj dije se ti je aj i cili prej teje po presin, prej teje presin fmitë tu, prej teje presin prindrit të tu, prej teje presin popullit, andaj mës e nën lërësove dhe vetën tane, mës i kontribo vë dhije se ullët, por kontriboj vë dhije se lartë, gjithë mund duke synu njetin e paqë, njetin e pastër dhe të sinqartë, dhe serioz, nashta nëse edhe gabon dhe gabimet janë shumë njerëzore, dije se Allahu xhalla xhalalu komet nimu dhe komet aletsu dhe komet ndihmu, ai ka mundsi prandaj i lutemi madhrisë Allahut për të na lecu dhe për të na fuqizu, mënyrë se të gjithë të bashkuar dhe të gjithë me një synim të përbashkët për të arritë knatsin e Allahut, knatsia Allahut ka metodologjisë se si arrit, aja është suneti dhe tradita Muhammed dhe lejtë salatu të duke kuptu realitetin në cilin je duke jetu dhe në mesin se ku je duke jetu dhe me veprimet e tua dhe me angazhimet e tua, për cilën stacion je destinu, andaj të gjitha këto të dashurit e mi, neve ka mundësi me në dhonë një legitimitet të pljot në rukëtimin të ndrejtë Allahu dhul gjelal, e kur të najapë Allahu atë legitimitet, Allahu do të nga bashkan, Allahu do të nga forcan, Allahu dhul gjelal do të bën shkaktar ma dje që dhe të tjertë të pa udhëzuar Allahu me vepra tëna e me pun tëna të mira inshallah që dhe ne të jemi hisetar në udhëzimin e pa tën, një të pa udhëzuar me tanë, për të njëtë në kohë të shtoj udhëzimin e udhëzime e njerëzve të udhzuar tanë, a i ka mundësi i prandaj i lutemi dhe i, përgjë, i, i përgjerohemi madhërisë të ti. Pra qëlimi i gjithë kë, këti përkujtimi ishte si kur Allahu në Kur'an, u edhe kërë fe in, dhikra të jemi'u si të përçëndrohemi, është një temë shumë e gjatë përçëndrimi dhe stabilitetin e islam, por të dashu të mi mënyrë që të gjithë ta adimi se kur ne i brengosemi për namazin e fmive tanë, brengosemi për mbulesen e vajzave tona, brengosemi për keq edukimin e fmive tanë, jam i bindun se këtë dërth, kjo brengosje, ka me ndiku në stabilitetin e besimit dhe fetaris ton. Pa një fetari e cila prodhohet dhe del prej një besimit pasër, për të njëtën ko prej një ledzimit të vazhdu në kontonitet, të vazhdushëm në kontinitet me veprat mira të ukili, të ekuilibruar me një kulturë e cila qoftë në ballafaqim me tjetrin i cili nuk menon, madje edhe nëse nuk beson si ti, por të njëjtën kohë gjithmonë pas një përfundimi, qoftë ai i një udhëtimi, qoftë ai i një dialogimit, qoftë ai i një bisedimit, më i lën bresa në gjithë atë dashamirësi që ti ju afrove atë ngrotësin shpirtënore që sot një piesë e madhe njerëzis ju mungon, ma dje është zbej edhe në fjallorin ton, është zbej në vepra tona, pra ndaj seriosit dhe sinqerisht duhet t'i kthejhemi të vërtetës dhe të njëjtën ku të njëjtën, të të hulumtojmi, a thu me qka ka mundësi kjo stabilitet i fejtë ton, i fetarist ton të motivohet, dhe aty ku kemi gabu shpejti ta me gabimin ton dhe ti kthehemi Allahut mënyrë se jetën e kësoj bote ja kemi bërq dhe kemi emanet dhe këto rëthana të cilat ne jemi sot duke u ballafaqur me to, nuk kanë mundësi të kalohen përveç se me urtësi, përveç se me bashkim të sinqert dhe serioz të të gjitha synimeve tona, të cilat do duhet të jenë shumë të sinqerta për hir, për hir të Allahut Dhul Xhelal, edhe të njëjtën kohë le ta harrojmë që suksesi jon është prezant pa një sakrificë dhe të njëjtën kohë pa një sabër i cili ky sabër ka më diktuar gjithmonë atë selametin apo atë suksesin që ka premtu Allahu i dërguari i ti, e ka jetsu të parët tan e kanë punu prindrit tan gjysh dhe gjyshet tona dhe plecë të plecëve të plecëve ton do të thotë e kanë jetsu dhe e kanë praktiku andaj ne sot jetojmë në rrethona të tjera por do duhet jetojmë po me atë at besim po ma at moral, po ma at identitet, të cilin vërtet neve pastaj kishin me na marr lakmi, edhe të tjera të cilet jetoj me ne, edhe nëse nuk mënojnë sikur ne, madje edhe nëse nuk besojnë sikur ne, të paktën le ta din se ne i jemi ata të cilet e don Allahu me qen dhe në këtë këtë mundësi të prezantimit të identiteteve të kulturave edhe të të gjithë këtij këti mundësie të cilën Allahu dhul gjelal e ka prezentu në shoshnin ton, ma djedhen medise tona, ma djedhen njerëzimin ton, ton Allahu dhul gjelal kërkan që ne të respektuomi me zveti edhe të ndërohumi me zveti, e ndoshta lutje tona për të tjertë, por edhe sinceriteti ju në fjallë dhe në vej pra kome ndiku për në udhëzimin e tjereve. Shpesher kjo ka ndodhë nëse ne me ndojmi se si ata njerëz ju kthyen Allahu si ata njerëz ku në pejgamberit alayhis salatu alayhi wasalam e pranuan kauzën e Muhamedit alayhis salatu alayhi në përfundim vjen se pejgamberi alayhis salam në atë që ka thirr spari ka besu e jo vetëm të thrasim pa besu dhe pa e pranu madje dhe pa e pa të tjerët në sinqeritetin në fjalë dhe në veprat tona. Kjo është një temë shumë e gjatë për qëndrimin e fe, ndoshta dhe heq pa ndoshta ka më u thon edhe ka çka më ilustru por në këto 40 minuta që i kemi do të thot vetë se ju kemi ofruar 45 minutësh në ligjërim un mendoj se do të ishte shumë e mirë që njerëzit të menojnë seriosisht dhe të, të shtojnë kapacitetet e ledzimive të tyre, por dhe të njëjtë ku e, sinqeresht e, ta hapin gjoksin e tyre dhe zemrat e tyre që ti pranoj njerëzit ashtu që shë janë edhe nëse është larg udhës të Allahut ti shiqojmë njerëzit me syrin e rahmetit edhe të dhëmë shuris jo me syrin e rebelimit edhe të përnençmimit edhe të distancimit, sepse me katët të una shumë në kanë distancu ma dje shumë në kanë fëtofë me zveti edhe gjithë mund jenë duke u munu për të më na ljargu Allahu edhin, atu ku e kam qëlu me mshiren e Allaut, kurse atu ku kam gabu është jeshë se jemi njerëz është e natyrshme që njeriu të gaboj, por më i miri prej nesh është ai i cili kërkon falje dhe atu ku ka lënë mangu, Allahu të plotësoj, atu ku e kam qellu, është për mëshirën dhe suksesin e Allahut. Allahu na i shoqëroft bereqetin dhe suksesin në jetën tonë, qoftë individuale apo dhe kolektive. Faleminderit shumë për vëmendje. E çofshit faqe bardh, e faleminderit shumë për ftesë i nderuar i vëlla moderatorë. He të herë të da shurë dë bëjmë një posë të shurë dhe rekthejmë një studi, për të vazhdua me pjesën e dy të këti emisioni, me pjytje cilat disa kanë arritë, disa besoj që do të arritë në plus 383-49-23-048 në Viber, pra mund të shkruani, pa shtu dhe në Facebook dhe në Instagram. Gjëmë së bashku një i lehi dhe rekthejmë i pas pak. Qëndra në mëne. E gjeni duke dë gjuës, radio, audio, radio, audio, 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 Gjdo të hën dhe të mërkur, ora 15, në Radio Audio Nord. Ora 15, në Radio Audio Nord. Kërësa të tjerë e kanë brektisur totalisht historinë e profetit sallallahu Allahu a.s. e si redhoj nuk i njohin në gjarjet e saj. Nërsa pjesa tjetër që këtu përfshihen njerëzit e sukseshëm, ata her pas herë e ledzojnë atë, meditojnë, e mësojnë, nxjerrin dobit dhe orientimet e duhura. Subhanu te ala me mushirin e ti përmes librave të cilat i ka shpall edhe përmes pejgamberëve të cilët i ka dërgu në mënyrë të përsosur, në mënyrë të mrekullueshme pejgamberit alayhi salatu wasalam janë ilaç, janë melhem për çdo sëmundje, janë zgjidhje për shumë probleme për muslimanët e asaj kohë, për neve në këtë kohë, po në do të mbesim. Na nuk duhet të, të lexojmë vetëm për me lodh veten, por na lexojmë edhe për me qetësu veten. Prandaj ka lloj të librave, lloje të librave që janë për të qetësu, prandaj normal se me kalimin e kohës njeriu arrin. Besimtari ka nevojë për mëshirën e Allahut Azza wa Jall në këtë botë, siç thamë, dhe në botën e ardhshme. Ka nevojë besimtari për mëshirën e Allahut Azza wa Jall në këtë botë për të jetuar Pra arsyeja ja pse Allahu xhallahu shanu hu na ka vendos neven kët jet, na ka vendos në kët bot. Allahu don më na sprovu, don më na pa, don më na test. Emision edukativ ofetar me hoxhallar të ndryshëm nga treva shqiptare. Çdo të hënë dhe të mërkur. Ora 15. Nihe fin tënde. Jamais يضل يجيء إلى ربوة قرار ويسم وذا مرتبا فلا له Atëherë të dashë dë gjuhës këthejemi në studion tonë për të vazhduar me minutat të fundit të këti emisioni me hapsirën që është rezervuar për dë gjuhës tanë të cilët dëshirojnë në tjenë pjesë e këti emisioni për të bërë pytje për mes Viberit dhe po ashtu edhe në Facebook dhe në Instagram. Dhe shkojna me pyetjen e radhës, ku thotë selam aleikum, ë thot namazin e akşamit sa mund ta shtyjem, pasi kam dëgjuar se gjithë namazet mund t'i vonojm, por akşamin jo. Bismillahirrahmanirrahim. Parimisht namazin duhet me fal në kohën e tij, sepse Allahu Dhul Xhelal na thot vërtet namazi është në kohën e tij. E falë Zotit Dhul që është një ku fleksibili në këtë drejtim, që ka mundësi të shtyhet, mirë po jo pa qëllim. E këtu shfridzoj rasti me të rejkë vërëjtjen për gjitha të avlazën dhe motra, cilët pa as një arsyje e shty në namazën. Si mos, kur shpesher e nënvlerësojmë nëvlerësoj mi ku në namazët, duke këqyur diçka në televizor, apo duke përsëndonje emision, apo ma dhe duke duke edhe në sosh pytje, edhe duke bo mirë, ti duhet me ndërprej vej pra në mirë, edhe qoftë lezimi Kur'anit, edhe mu qume falë namazën e akshamit. Akshami e ka kuhën më të shkurtë, se kejtë namazit tjera, shumë e vërtet është, dikun rrët një ure gjysë, maksimum, maksimum, që nuk do duhe për kohës me e humbë. Përvec se njeri ju kur është në odhëtëm, që ka mundësi pastaj atë namaz me bashku me namazin e acis, qoftë në kote akshamit, apo në kote e acisë. Allahu ale. Karim të kë mesajnë tjetër, të të që kam më ndërnë për disa gjemija që vetëm për gjumoh hapën dërsa në këtë tjera që ndërnë bjullur. Ashtë një fatketësi e madhe, ku sëtë një piesë e madhe gjematit, nuk është i vetëdishon për këtë mrekulli që i kemi ne lirin dhe sigurin. Jemi të lirë me ndërtu xhami. Jemi të lirë me merë me tu xhami. Jemi të lirë me ndërtu xhami. Jemi të me shku në xhami. Edhe mu kthyn xhami edhe prap dembelia atë shumë e ka rrok kët popull saqë pritën me dal me fal namazën. Sepse kur është frekuentimi i madh i xhamatit, edhe huaxha motivohet. Por edhe huaxhat njëtën një një ku kur frekuentohen në xhami, cilin e ka obligim, edhe arsëtimi për mungesën e ti në gjami është vëtëm në saje të aktiviteteve të ti jashtë të gjamis, të cilat janë me marveshe me gjemat, për ndryshet të gjithë e kemi obligim si gjemat e si hoxha të jemi prezent në gjami e mështë të shëndrojme gjamia tona si kur të tjere që i kanë kishat e tyre vëtëm njëhen njëhofëm. Një Mësaj shërrabës të të sëram alejkum ë uh, si mundëm të i lejojë thotë të bëj dua më shumë të bëj sikfam më shumë të falë namaz natë më shumë se këshilla juaj. Këshilla jam është që të menaxhosh drejt paraja, edhe të njëjtën ku të largosh mi luksit sepse ky luks është duke na mbyt të gjithëve. Është duke na gllabëru. <clears throat> Andaj Elusallahu ul-Jelal që të gjithë ata që kanë borxhe, e derte, e hallë, e probleme, e belo Allahu i Madh ul ti shpëtoj me façë të bardhë dhe është mirë uh, burqet nai të gati sepse burqi nuk uh, nuk rezervon ditë mira për ty. Ti kthejmi burqet me ku, të bëhemi marrveshje, nëse s'ka mundësi të dalim në fjalë një një ovë ditë për para, të lajmëruhë ati që i kemi bërqë, me mirësilje, me dasha mirësi, gjithë mund duke sunu të bukurin drejtësi, të kërkojmi prej pronarit të borqit se komu mundu herën tjetër me një afatizem të ri të mjetëve dhe t'i këthejmi borqit. Po pa tjetër shumë bukur e këtë lutje, dua, istikfarë, edhe ti hulumtoj me të lutje që i ka bo pejgamberi unë alai salatu selam si që është Allahume Rabbe Gjibril o Mika Il o Israfil O rabbe kulle shen o me like hu Fak dhe o dujune ni O Allah, zët i Gjibrilit E Israfilit E Mikailit Zët i botrave dhe njerëzve në mbarë botën Të lutëm i vetëm ty Që të nash lirash nga zxedha e borqit Dhe nga <clears throat> keq ardhja e para borqlinve Ja rabelanemi Uh, vazhdojnë me një pytje tjetër, uh, thëtë, uh, sëramu alejkën, kontributu juaj për pajtimin e familjeve dhe njerëzve që janë hasmëri, thëtë, uh, e kemi parasësh, por a jeni kontaktuar ndon njëherë nga institucionet për të u bashkëpënuar ose për të lavdëruar, ose të pak të në dhe një këtë të kumë? Na nuk kena nevoj me na lavdëru kërkosh, na kena nevoj me na mbeshtet edhe me na përkëra. Ishala Zotit Dullgjelal na jep forcë edhe na jep njerëz të cilët kanë më na mirë kuptu dhe gjithë ato familje të cilat deri më tash i kemi pajtu, inshallah Allahu Dhul Jalal i ka pranu, edhe gjithë ato familjarë që të dashurit e tyre i kanë humb Allahu Dhul Jalal, në xhennet inshallah i ka rahatu dhe familjarëve sopër dhe gajret, kurse familjet të cilat e kanë shkaktu problemin, qoftë vrasje, plagës, apo dëmtim i natyrës më të lehtë e kanë obligim deri në kiamet të ruajnë raportet me këtë familje duke respektuar duke i mësuar pas arsit e tyne që të ndërojnë, të respektojnë, as të rëthonë, as mos të përëngjojnë në nëshmimit apo në nëshmimit në në runa zëtë, por gjithë mund të lutën edhe të kujdesen maksimum për mirësile dhe mbarvojtjen me familjet e cilat e kanë falë. Jo, nuk nga kanë kontaktu, ne, nuk kemi nevoj më nga kontaktu as në kuptimin e lavdërimit, por ne kemi nevojë që të gjithë të bashkëpunojmë edhe me institucionet tona që autorët e veprave të marrin dënimet e merituara, në mënyrë se si sa do pak familjarët të cilët e për shkak për shkak të të veprës së pandehurit, atyre ju mungon sot baba, ju mungon vëllau, djali kështu më radh, sa do pak ta ndjejnë një farlloj lëshimi apo një farlloj domthon letësie nga mllëfi dhe idhënimi të cilin të cilin e ka bën. Nuk është lehtë me vron edhe nëse ta falin këta sot dije se ti ki punë me Allahun, a thuvall, vall ata ka fal Allah. Atërë që mjë ndëpytjen në radhës, të të um, të mundët me la uh, gjënazën një familjarë por duke mos jalon hoxhës, por duke lara i vetë. Po mundet nëse e din se si duhet me la. Në këtë rast ka mundësi me një konsult, ma dje edhe zakonisht e na është prezent e hoxha e lan, mirë po gjithë mund prezent duke qenë dikosh për antarëve të familjes që ti asistoj hoqës këtë drejtim. Po në moment ato në dhomen e pastrimit të gjenazëve, mundën të ndrohen rolet familjari ta laj e hoxha ti asistoj me kshila dhe me udhëzime po pse ju jo? atëherë kalujmë të kë një mesaj tjetër të selamu alekum për ju dhe për hoxhen e ndëruar të desha të pyes A mund kam dëgjuar që në namaz në ditën e xumës nuk mundesh me bashku drek dhe i qindi nëse je pra udhtar. Realisht ky mendim është një ndër mendimet më të çelluara lidhur me këtë punë pra ndaj duhet si kur aj u thëtim të ishte në kohën apo në stinën e dimrit do të ishte më i let për të balafacu për shakse ko në mozit më ofër njëra me tjetërën por nëse nuk ka mundësi edhe rrezikohet i qendia atëherë Allahu alem, Allahu e din më së miri ndoshta bëhet një përjashtim nga rregulli edhe kam mundësi me u me u bashku. Këndon me tek e fundit më sa duket. Thëtë sëramu alejkum, një përshëndes ju dhe hojgjën e ndëruar, e lojsh për blef për ligjëratën dhe kontributin e juaj, Allah, që po jep për këtë qëqëri, e deshta të pyës se uh, se të gënojnë me kontributin e juaj, por edhe të kolegëve tuaj për bashkimin, unitetin me sëgjallarëve dhe muslimanëve në këtë kohë, kur uh, për janë shumë për hapër në mesin tonë dhe tjosh. <coughs> Pytje shumë e e gjon ndoshtë edhe pak e egzageruar nga vet realiteti mirë po nuk dua këtu tash të them që nuk është prezente për çaria dhe mos uniteti ynë mirë po ju ndenin këtë mos që vërtet të bëhet fenomen shpesh herë duhet ta kemi parasysh për shkak angazhimeve të të njerëzve tanë që shfijn hoxhollar apo xhamat dhe jeta shumë dinamike mundët me u duk prej slarkëti se kontakti ju në është pak ma izbet. Por për kundra zi, une kam dëshirë të përfatsësaj shpirtin optimist të një besimtari aktual dhe vendur i cili thret për një për një unitet në vepra dhe në aktivitet. Nëse s'kemi aktivitete, Akt... mungesa e aktiviteteve tona mund të më na u kthy në bumerang të një fatkeqësie e cila pastaj ne kemi me humor mes njëri tjetrin. Neve na bashkojnë aktivitetet, na bashkojnë punët e bamirësisë, daveti dhe thirrja njerëzis në rrugën e drejtësisë. Aty ku ka davet, aty ka bereqet, aty nuk ka përqarje, aty ka mundësi për mendim ndryshe, ka mundësi për një meditim dhe një shtjellim ndryshe, por gjithmonë mos harroni të dashurit e mi se ne e kompletojmë njëri tjetrin, ne e plotësojmë njëri tjetrin, ne pa njëri tjetrin nuk jemi asgjë. Në atë moment kur ne mendojmë se veç vetë kemë mundësi me bon, veç vetë ka mundësi me me ecë dhe të tjerë për të tjerë të mos më interesu, le ta dimi se në atë moment në farfurme po shprehna sipas zhargunit popullor i kemi lë durt dhe nuk kemi mundësi në asnjë rrethon me ecë përpara dhe një tull për mbi mur për ta ndërtuar këtë shoqëri në formë dhe mënyrë më të mirë të mundshme. Prandaj kur ne e dimi dhe ja besojmë dhe lutemi për njëri tjetrin dhe mbështesim njëri tjetrin, se në diçka din më mirë tjetri ka mundësi më mësu, nëse unë nuk di din vëllau i em shoku em e kështu ne e plëcojmë njëri tjetërin, pra ndaj edhe gjemati do duhe me lujt një rëllë më konstruktiv në këtë drej, kë drejtim, për shka këse shpesh herë mësë çosja, konstruktive, e gjematit ndaj hujgjës, po edhe më zëmër e gjematit, po dhe hujgjës ndaj gjematit, sepse na gjithë mund du të jemi të barabar dhe të drejtë këtë drejtim, sepse du të kemi një balansim të fuqishëm, me sepse edhe hujgja o gjemat, edhe gjemati pa hujgjë nuk ka mundësi, po edhe hujgja pa gjemat, si kur peshku pa uj, ose gjemati pa hujgjë si kur uj pa peshk, në këtë drejtim, të gjithë na kemi nevoj për njëri tjetrin, edhe vetëm me aktivitetet dhe me veprat mira mundemi me shtua edhe me ngrit atë vetdijen se do duhet të jemi më të më të bashkuar dhe më të udhëzuar. Unë nuk e pranoj se nuk ka bashkëpunim. Ky bashkëpunim ka mundësi me kon isbet, ka mundësi me koni i lodh, mirë po, pse njëri kur lodhët, po pak, te i kalat edhe pas çdo vështirsie vjen lehtësimi më rëndësi ne mos të dorëzohemi para asnjë situate e cila mundët me na me na ludh ose mundët rrugazot edhe me na anashkalu në prej prej ndikimit ton në xhamatin dhe në popullin ton. Atë po lexojmë edhe një pyetje të fundit me çka ka ardhur nga Zvicra, thotë selam aleikum kumria nga Zvicra, ju përshëndes ju dhe Hoxhën. Uh, kam pas një sprovë me vajzën tim e 10 vjet vjeçare, nga në e apo mjekat i kanë thënë se çdo gjë është në rregull. Mirë po, kemi pas te hoxhallarët dhe një njëri nga ata kur i ka bërë rukje, një hoxh i ka knukuran me po edhe uj nuk e ka qelë heqë për me këndu kur anosh, në, në regull kjo apo jo? Unë nuk mirë nga me rukje, kështu që pëtën e i hoqë që li mirët me këtë, Allah e alet softe e një muftja rabe. A të anë të dashu dhe gjullës se, këtu është edhe fundi i këti misioni apo hapsire rezervuar për emisioni një hefen të ndër gjdo të hën dhe të mërkurë. Mëneve për këto një orë, apo më shumë se 60 minuta, ishte hoxha Uh, Fatmi Latifaj nga qyteti Mitrovicës, Sosh, falemderit shumë, Allah është përbleft. shumë për, për ftesën, Zoti e Udhëzot dhe Endi Muft Popullin Shqiptar. Salamu alik. Alikum selam, falemderit e dashë dhe gjuhës e reprizën e këti emisioni, mund të dëgjoni nesër nga ora 11, dhe thot mi her pas përfundimit të emisionit të paradites.